Të dashur shikues, jemi rikthyer në studion e Mirëmëngjesit Kosovë dhe do të kemi një komunikim të drejtë kësaj radhe me kolegën ton Brikenën, e cila do e zhvillojë një intervistë lidhur me promovimin e investimeve rajonale. E përshëndesim njëherë Brikenën, po shpresoj që po na dëgjon, po na sheh. Po na sheh, nuk e di, po na sheh më vonë. Po na dëgjoj po. Mirëmëngjes Delfin, mirëmëngjes Agron, për gjithë teleshikuesit, po ashtu mirëmëngjesi. Jam duke ju dëgjuar dhe ne do të takohemi pas intervistës patjetër, ashtu siç edhe paralajmëruar, pra sot do të mbahet konferenca rajonale me temën promovimi investimeve rajonale, e cila do të fillojë në orën 11 dhe për të diskutuar rreth kësaj konference kemi Fjolla Smali. Mirëmëngjes Fjolla. Mirëmëngjes Brikena. Faleminderit që ndatë kohë dhe që të na jepni sharime rreth kësaj konference e cila fillon në orën 11. Qëllimi i saj? Faleminderit për jush, fillimisht Brikena, ashtu si që përmendet edhe ju, do të sot është para partë mbahet konferenca rajonale për promovimin e investimeve. Fillon në orën 11:30 dhe në kuadër të kësaj konference kemi para partë të mbahen tri panele diskutuese. Në panelin e parë diskutues janë të ftuar përfaqësues nga institucionet, nga Ministria e Arsimit të trija vendeve. Pastaj vazhdojmë me panelin e dytë, ku pjesëtarë do të jenë drejtorët e agjencive për promovimin e investimeve, dhe në panelin e tretë diskutues kemi presidentët e të tri odave. Ajo çfarë dallon këtë konferencë është që me të vërtetë konsiderohet të jetë një mega event, i cili do të mbledhë rreth vetës përfaqësues nga institucionet, përfaqësues nga ambasadat, partnerët tonë vendor dhe ndërkombëtar, ndërsa po ashtu konsiderojmë që është një mundësi jashtëzakonisht e mirë për biznes. Duke pasur parasysh që prezent në kuadër të kësaj konference do të jenë biznese nga vendi, Maqedonia dhe po ashtu nga Malezi. Vlen të cekë që kjo konferencë do të thotë është organizuar së bashku me partnerët tonë, Odën Ekonomike të Malit të Zi dhe Odën Ekonomike të Maqedonisë së Veriut. Fillojmë të ndalemi pak edhe tek panelet. Fillojmë me të parën si e shkollimit dhe aftësimit profesional dhe ndërlidhja me tregun e punës. Po, Brikena, duke pasur parasysh që aktualisht një prej temave më të rëndësishme konsiderohet të jetë rëndësia e shkollimit dhe aftësimit profesional dhe ndërlidhja e të rinjeve me tregun e punës, ne kemi para parë që në kuadër të këtij paneli do të diskutohet gjëra gjatë rreth kësaj çështje, sepse realisht kemi shumë të rinj të cilët përfundojnë shkollimin dhe universitetin për diçka tjetër, ndërsa fatkeqësisht detyrohen që të punojnë pastaj në profesione të caktuara e që fatkeqësisht do thotë nuk janë të përgatitur për atë profesion. Po ashtu në kuadër të këtij paneli do diskutohet edhe më tepër se sa po e bëjmë punën e tyre qendra për aftësimin profesional në të trija vendet, do thotë në Kosovë, në Maqedoni dhe në Malë të Zi, për të vazhduar më pas edhe me pyetjet nga bizneset. Vlen të përmendet që është shumë e rëndësishme që pas e cili panel diskutues do të jetë një hapësirë ndarë kohore ku bizneset do të kemë mundësinë që t'i adresojnë të gjitha pyetjet, sfidat dhe dilemat të cilat i kanë aktualisht. Një prej problemeve të cilën aktualisht e kanë bizneset të cilat i përfaqësojmë ne është që komunikimi tyre me përfaqësues të institucioneve është paksa i mangët. Kështu që për herë të parë do të kemi mundësinë që direkt i adresojmë të gjitha problemet dhe dilemat e tyre kash i përfaqësuesve të institucioneve. E që nuk janë të pakta. Patyshim që jo, veçanërisht kur e marrim për bazë që bizneset kohët e fundit qëndrojnë jashtëzakonisht keq sa i përket aspektit financiar, sepse fillimisht e patën një goditje jashtëzakonisht rënd nga pandemia COVID-19, pastaj për të vazhduar me luftën në Ukrainë dhe së fundmi rritjen e normave të çmimeve, gjë që për bizneset e vogla me të vërtet Brikena është shumë e vështirë t'ia dalin banë dhe të mirëmbajnë gjendjen e tyre financiare. Shpresojmë që të mos vazhdojë kështu dhe të ketë një zgjidhje për gjitha ato, nga se zinxhir po shkojnë secila njëra me tjetrën këto problemet që na kapluan në viteve të fundit. Duke vazhduar Fjollë me panelin e dytë, se çfarë ofron Kosova dhe vendet e rajonit për investitorët. Po, padyshim do të thotë në kuadër të panelit të dytë, siç e kam, ku do të jenë pjesëtarë drejtorët e përgjithshëm të agjencive për promovimin e investimeve, do diskutohet se çfarë ofron Kosova. Brikena është një fatkeqësi në vete që në Kosovë është një numër shumë i vogël i investitorëve dhe arsyeja pse investorët huaj nuk janë duke investuar aktualisht në Kosovë janë procedurat e
të zgjatura byrokratike dhe që sigurisht asnjë prej investorëve potencial nuk e ka komoditetin dhe luksin që të pres procedurat dhe dokumentacion të përfundojnë sipas asaj siç është e paraqitur nga institucionet tona dhe kjo në një farë forme po bën që investorët e huaj të ikun nga Kosova, sepse për dallim nga Kosova, vendet e rajonet kanë procedura shumë më të lehtësuara dhe kështu pse të investojnë në Kosovë përderisa mund të njëjtin investim ta bëjnë në vendet e rajonet. Është fatkeqësi në vete, sepse në vend që Kosova të lehtësojë këto procedura dhe të huaj të investojnë në Kosovë dhe të mbajmë të rinin brenda vendit tonë, po detyrohen që këta të rinj të ikin nga Kosova dhe të mos gjejnë zgjidhjen e duhur brenda vendit tyre. Fatkeqësisht kokat tona po largohen nga Kosova. Fatkeqësi në vete, shpresojmë që të mos vazhdoj kështu tutje, sepse përderisa ne po investojmë në të rinjët tanë dhe po përfundojmë të gjitha detyrime ndaj tyre, kur produkti po është i gatshëm për të futur në tregun e punës, atëherë të gjithë këta kandidat potencial po ikun nga vendi tyre duke synuar vendet e bashkimit evropian. Dhe më vërtet duhet bërë shumë më shumë që të mos i lëm nga se është vërtet një arsye shumë e fortë që i bën të rinjtë të ikin larg vendit të tyre. Sigurisht që po, për këtë arsye Brikena ne si dhomë e tregtisë dhe industrisë mundohemi që ti përkrahim dhe t'i mbojmë sa më tepër për sektorin privat, duke pasur parasysh që me të vërtetë sektori privat është koka e gjithçkajt, është lokomotiva për ta mbajtur shtetin, dhe nëse bizneset forcohen dhe janë të qëndrueshme, sigurisht që të rinjët nuk do të kenë arsye për të ikur jashtë vendit, sepse do të kenë mundësi që të gjejnë veten e tyre brenda shtetit të tyre, ku gjithçka është shumë më e lehtë sa të migrosh drejt vendeve të huaja. Të ndalim pak fjalë edhe tek paneli i tretë edhe një herë, dhoma dhe sfidat e përkrahjes së bizneseve. Brikena. Do thot, në kuadrin të panelit të tretë, janë paraqitur diskutohet rreth sfidave të cilat ne po i kemi aktualisht, sa po arrim të përkrahim bizneset tonë. Cilat janë ato sfida? Në vërtet, ka shumë sfida, duke filluar nga komunikimi i mangët që është me institucionet, duke pasur parasysh që mos qëndrimi politik po e bën të vetën, do të thotë ndryshimet e shpeshta të skemës politike po e bën të vetën. Pastaj është problemet cilat i kanë bizneset duke përfshirë këto gjendjen e vështirë financiare, mos përkrahjen nga ana e shtetit, problemet cilat i kanë me doganën, ATK-n dhe shumë gjëra të tjera të cilat e vështërsojnë punën e tyre. Mirpo, problemi themelor edhe më tutje mbetet infrastruktura ligjore, sepse përderisa një biznes nuk i ka politika të duhura fiskale dhe ka probleme për realisht të funksionoj biznesi për shkak të infrastrukturave të vështira ligjore të cilat janë të parapara në vendin tonë, sigurisht që e bën një farë formë të shuhet ai biznes ose në të shumë të nëraseve të mos marrë mundin që një aksionar të filloj një biznes të ri apo të bëjë diçka të tillë. Fillam që nëse dhe po jafrohemi edhe bisedës, fundis e bisedës tonë dhe intervistës, dhe që ka përshtuar? Po, Brikena, ajo që ka ne kemi për të thënë si dhomë tregtisë dhe industrisë është që kjo konferencë rajonale cila do të mbahet sot nga ora 11 nuk do të jetë një prej aktiviteteve të fundit, sigurisht që ne si dhomë kemi paraqitur edhe shumë aktivitete dhe evente të tjera të cilat do të mbahen gjatë këtij viti, dhe njëkohësisht ftojmë edhe dhomat e tjera që të mbajnë konferenca, të mbajnë aktivitete të tilla, sepse kjo është mundësia më e mirë për rjetizim të bizneseve. Do thotë është mundësia më e mirë për ndarjen e përvojave, shkëmbimin e përvojave, në informacione dhe mbi të gjitha të kemi sa më tepër kontakte. Përderisa do thot si vend jemi shumë i vogël, sigurisht që ne duhet të forcojmë fillimisht bashkëpunimin rajonal e më pas të synojmë vendet e bashkimit e evropian, sepse vetëm të bashkuar mund të ecim përpara. Fillat faleminderit shumë për gjitha këto shpjegime. Brikena, ishte kënaqësia ime. Si ishte dhe ime gjithashtu. Të dashur kolegë në studio dhe për gjithë ju të shikues, këtu dhe po e përmbyllim këtë intervistë për ditën e sotme. Nëse nuk keni diçka për të shtuar,